Sa herë po shikoj këtë video, po më emocionon akoma më shumë. Kjo është një skuadër nga Shkodra, KF Bashkimi, ku yjet e vegjël e këtij ekipi kanë një pasion të pastër për futbollin. Përkundër faktit që fusha e cila do duhej të ishte gjelbër nuk duket fare ashtu, prapë se prapë këta djem të ri me ëndra të mëdha nuk ndalen asnjëherë. E pat në sytë e tyre kishte vetëm buzëqeshje, dashuri për futbollin dhe dëshirë që të arrijnë sa më shumë ta shijojnë momentin. Faktikisht, kushdo që do futbollin, kjo video duhet me emocionu, ama janë ndjenja paksa të përzime. Ndjenja të përzime mes dhembshurisë dhe motivimit. Motivim sepse në këtë fushë, në këtë gjendje, prapë se prapë nuk ndalen kurrë dhe teksa dhembshurisë sepse e pa çfarë kushte luajnë. Por definitivisht, kur punon fort, kur nuk ndalesh, ëndrat gjithmonë munden mu arrit.